emocion I jashtëzakonshëm me njerëz të jashtëzakonshëm dhe të mrekullueshëm. Do të kisha dashur që këshilltarët të ngjiten në skenë bashkë me barcin e listës, në më falni pak. Mirëmbrëma, Zhelina ime e dashur. Mirëmbrëma, njerëz të mrekullueshëm, këshilltarët e respektuar që I kam pas vetës bashku me barcin e listës, të nderuar kandidat për kryetar të komunave që sonte ju kemi këtu na keni nderuar, funksionar të ndryshëm, shefi I shtabit komunës Zhelinës Latif, I dashur dhe shumë I respektuar kryetari Alternativës Zeqeria Ibrahimi, kryetari I Partisë Lëvizja Besa dhe kryetari aktual dhe jarshëm pa dyshim I komunës Tetovës Bilal Kasami, zonja deputete Kaltrina, shefi I shtabit përgjithshëm dhe deputeti I zonës Adnan Azizi, miku jon I Zhelinës Bekim, Fazliu, drejtoresha e nderuar Mimoza, stafi im I komunës, ish kandidat për kryetar komune, doktor, dhe gjithë ju të pranishëm, vlezër dhe motra. Sidomos rinia që na bën krenar gjithande. E dini se motoja jon ka qenë punë dhe jo fjalë. Kemi dashur që para këtij popullit të paraqitemi çdo herë me punë dhe vetëm me vepra konkrete. E kam ditur se një ditë do të paraqitem para jush. E kam ditur se një ditë do të vi momenti kur duhet japim llogari para juve, për arsye se ju jeni motivi im, ju jeni arsyeja pse ne punojmë, ju e meritoni dhe ju jeni kuptimi I kësaj komune. Punuam pa ndalur, duke mos e haruar emanetin që na dhat ju të dashur vlezër dhe motra. Ju që sot jeni këtu prezent, por edhe që gjatë gjithë kohës na keni mbështetur, kur ju kemi ftuar, kur ju kemi thirrur, jeni përgjigjur dhe sidomos te nënat tona, te gratë dhe motrat tona, kërkojmë halallëk qirinin, ju a kemi vënuar ndonjëherë, mos vinë në shtëpi, por ta dini se kemi punuar, ta dini se nuk e kemi keq përdorur. Kemi emanetin e përbashkët dhe ky emanet nuk bëhet. Kjo komun nuk bëhet vetë. Kjo komun bëhet bashkë me ju dhe kjo komun nuk ka kuptim pa ju. Kjo komun dhe ky transformim që kam punuar natë e ditë është vetëm për ju. Dhe transformimin e komunës Zhelinës e kemi bë për t'ju tregu mesazh edhe të tjerëve se si punohet. Nuk kemi nevojë ne për ofendime, nuk kemi nevojë ne për sharje. Mjaft humbëm kohë 22 vite dhe ma në fund të shahemi nuk e meritojmë. Çdo ditë është e shenjtë për ne. Çdo ditë është punë për ne. Çdo ditë që kemi hyrë në komunë
me bismillah, kemi bën nga një projekt ri, vetëm për ju. Të dashur vlezër, unë kur i shoh kundërshtarët, vërtet më dhimbsen. Një projekt e kishin kapital, ajo ishte qerdhja, dhe unë ju thash, më jepni mua se javën tjetër shpallët prokurimi dhe muajin tjetër hudhet gurthemeli. Dë vetmin projekt që e kemi ne nisim pas një muajve. Po a e dini sa projekte tjera kemi? A e dini sa projekte tjera kemi për ju? Sa shumë investime na presin për ju? Dhe mira është mos i përmend se unë kujdesem edhe për shëndetin atyre. Nga fëmijët, nga qerdheja, kemi projekt dhe nisim muajin e ardhshëm me gurthemelin e qerdhës më të madhe në rajon, që do të bëhet në komunë Gjelinës. Kemi menduar edhe për rinin, rinia e Gjelinës. Do të ketë rinia e Gjelinës si vjetë përfundojmë me projektin e Pallatit të Kulturës, që është enkas për të reja dhe të ri tonë që i kemi të mrekullueshëm. Dhe kjo fjala jonë për ata. Kemi fituar 2 projekte për pleqët. Për herë të parë në komunë Gjelinës, pleqët do të kenë qendrën e tyre pensionerve, ku e kemi gjetur edhe vendin, ku e kemi kontraktuar edhe pronën, dhe nga muaji i ardhshëm do të nisin edhe ata të kenë një qendër këtu. Por jo vetëm, kemi menduar edhe me personat me nevojat veçanta. Në komunë Gjelinës kemi fituar projektin ku do kenë hapësirë speciale edhe nxënësit apo fëmijët me nevojat veçanta, edhe ajo do jetë e lotësuar në Gjelinë. Në komunë Gjelinës do të ndërtohet shumë shpejt edhe qendra sociale e lotësuar në Grupçin, ku aty do t'jenë të stacionuara edhe njësia e zjarfikësve, edhe dhënia e shërbimeve sociale, edhe dhënia e pasaportave dhe letër njoftimeve, edhe dokumentat personale tjerat, dhe ne vërtet Gjelinën do ta shpallim qytet, sepse qyteti pa bulevard nuk bëhet, dhe ne bëm atë që tjerët nuk ishin guxim ta mendojnë, e jo më ta bëjnë realitet. Komuna e Gjelinës nuk dua ta shpall qytet nëse nuk i ngjan një qyteti. Unë kam dashur që fillimisht të duket puna jonë çfarë pamje ka, dhe Elus Regjin që ta postoj, ta nxjerr pamjen e punës tonë dhe ta shifni se për çfarë jam duke folur. Dhe kjo nuk është dikun tjetër, është në Gjelinën tonë dhe është puna jonë. Qytetarët kanë rrugë më të sigurta dhe familjet jetë më të mirë. Kemi bërë shumë punë. Gjelina ka ndryshuar. Rrugët, shkollat, uji, bulevardi, Pallati i Kulturës janë vetëm fillim. Na ka mbetur edhe shumë punë dhe ato do t'i bëjmë bashkë, sepse Gjelina ecën përpara. Transformuam Gjelinën, por kjo është vetëm fillimi. Kemi edhe shumë punë para nesh, të dashur qytetar. Derisa të shpallim qytet, jemi një zë, vazhdojmë pa ndalje. Një zë për Gjelinën. Voto numrin 7.
ka mundësi edhe fotografitë e bulevardit mi shpallni se e kam pik dobët. Kjo është puna që flasim ne. Ma mirë se ne flet kjo. Kjo jemi ne. Për dallim nga tjerët, kjo jemi ne. Është pak rëndësi të tjerët a na shpallin apo a na njohin si qytet. Ne veçmë jemi qytet. Ne veçmë jemi të transformuar dhe ne kemi gjetur rrugën e vërtet. Ky popull ka pasur shumë sfida, por më në fund e gjeti të vërtetën dhe unë ju jap fjalën se të dashur e dashur arini, të dashur pranishëm, për fund të më lejoni që t'ju them një gjë për fund. Punuam 8 vite për të fituar besimin tuaj. 8 vite pa ndalur për të fituar më të shtrenjtën besimin tuaj. Ajo është gjëja më e vështirë për ta fituar. Është besimi. Dhe nëse keni pak besim te ne, ta dini se ky është vetëm fillimi. Ky është vetëm fillimi. Ne nuk ndalemi. Ne nuk ndalemi. Ne e dim sakt se çfarë do të bëjmë ditën e parë të mandatit. Ne e dim sakt çfarë do të bëjmë javën e parë të mandatit, muajin e parë të mandatit, vitin e parë të mandatit. E kemi të projektuar çdo gjë, cep në cep, çdo projekt, çdo lagje, nga malësia në qytet dhe në fshatra, do ta bëjmë vërtet qytetin më të bukur, siç ju kam dhënë fjalën kur kam dalë herën e parë para jush. Falënderit shumë për përkrajen, falënderit për mbështetjen të gjithëve nga zemra, sepse kur ju shohun juve kështu, kjo më jep motiv që nuk shteret kur. Jeni të mrekullueshëm, ju dua shumë. Falënderit shumë.